Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative ku ju ftoj të ndiqni. Prokuroria e përgjithshme nisi hetimet për rastin e Bujar Sheshit, vetanari i KLP-s i cilëson sajesa akuzat e demokratëve. Ish kreu i shërbimit informativ Fatos Klosi, ndërkohë del në mbrojtje të bashkëpunëtorëve të sigurimit. Studentët e ngujuar tek juridiku dhe ata që kërkojnë fillimin e mësimit janë përplasur fizikisht mes tyre pas ngjarjes se reagoi dekani Artan Hoxha, i cili i kërkoi Ministrisë së Arsimit ambiente të reja. Lulzim Basha e nisi turin e takimeve me qytetarët nga Kavaja, duke i ftuar ata që të bashkohen në protestën e 16 shkurtit. Basha premtoi ndërkohë anullimin e ligjit të arsimit të lartë. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa dhe ky është Ditari orës 19 këtu në A2 CNN, kundër të tjera do të ndiqni. Rumania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe do të lobojë për çeljen e negociatave. Deklarata erdhi nga ministri i jashtëm i vendit që mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Tifozët e Liverpool presin prej 29 vitesh suksesin e klubit të tyre të zemrës në Premier Ligën angleze. Ecuria pozitive e klubit nga Anfield Road këtë sezon po bën të ndërrojnë tifozët, çka ka rritur kërkesat për një bilet në ndeshjen e fundit të kampionatit që të rritën shumë. Oferta për një të tillë ka shkuar që tani në 8.000 euro. Bujar Sheshi ka sqaruar pozicionin e tij në mbledhjen e Këshillit të Lartë të Prokurorisë lidhur me akuzat e Partisë Demokratike se ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Sheshi ka quajtur sajesa këto deklarata, duke u shprehur se me këto veprime synohet të goditet reforma në drejtësi. Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka dëgjuar fjalën e fundit të Bujar Sheshit në lidhje me akuzat se ai ka qenë ish antar i sigurimit të shtetit. Në një seancë e cila ka nisur rreth orës 10 paradite, Bujar Sheshi ka patur mundësinë të ngrejë një alibi, duke mohuar çdo akuzë të ngritur ndaj tij dhe duke i cilësuar këto si sajesa, të cilat synojnë të cënojnë autoritetin dhe integritetin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Deklaroj me përgjegjësi plot para jush dhe para li se unë, Bujar Sheshi, nuk kam qenë asnjëherë bashkëpunëtor i fshehtë i ish sigurimit të shtetit shqiptar. Por mendoj se synohet goditja dhe vënia nën presion e të gjithë institucionet të KLP-s. Kjo, pas kemi ardhur në një moment përfundimtar të krijimit të SPAK-ut, si dhe të përzgjedhjes prokurorit të përgjithshëm. Në çon në përfundimin se mbas këtij veprimi fshihen segmente të caktuara që janë pjesë të rëndësishme të politikës, jo vetëm nga Rihra, por edhe persona me pushtet të lartë që kanë ushtruar ndikim mbi këtë institucion, duhet të detyruar të dalë në një vendim të paprecedent që është dukshëm në kundërshtim me ligjin. Përballë kësaj situate, të cilën e vlerësoj si tepër të rëndë dhe pasojë të rrezikshme, do të kërkoja gjithë vëmendjen tuaj të nderuar kolegë, por edhe ndihmën dhe përkrahjen tuaj për të bërë të mundur zbardhjen e plotë të vërtetës dhe vënien pra përgjegjësisë të gjithë atyre personave që kanë organizuar apo janë bërë pjesë e këtij skenari tipikisht mafioz. Antarët e Këshillit ishin në pritje të shpjegimeve tuaja. Ne ende nuk e kemi administruar zyrtarisht shkresën që ka ardhur nga autoriteti i informimit mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit. Ajo ka mbritur në zyrat e Këshillit vetëm në fund të ditës punës ditën e premte. Tani e disponojmë. Kemi dhe shpjegimet e kolegut Sheshi. Do t'i administrojmë që dyja dhe Këshilli në ditët në vijim do të vendosi kursin e veprimit në lidhje me këtë çështje që është tani në tryezën tonë. Bujar Sheshi njihet si prokurori i çështjes Meta Prifti, ndërkohë që ai kaloi procesin e vettingut si prokurori i apelit të krimeve të rënda dhe u bë pjesë e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sheshi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit që në kohën e gjimnazit me pseudonimin Venusi dhe në vitin 79 nisi detyrën si jetues në degën e punëve të brendshme në Fier. Ky fakt është konfirmuar nga autoritetet e hapjes së dosjeve që ka vënë në dijeni edhe kryeprokurorin Arta Marku, e kjo e fundit ja ka çuar këtë gjë parlamentit. Ndërkohë, Fatos Klosi, ish kreu i shërbimit informativ, është kundër përjashtimit nga detyrat e ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit. Ai thotë se Partia Demokratike thjesht po bën politik me këta persona. Ish kreu i shërbimit informative quan të pa arsyeshme që një person të ndalohet të bëjë një detyrë vetëm sepse ai ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit.
Sipas Fatos Klosit, kjo mënyrë e Partisë Demokratike në të zgjedhurit për të bërë opozitë është e gabuar. Punojësit e sigurimit për mua kanë qenë punojës shtetit, kanë bërë detyrën e tyre, si gjithë të tjerët, edhe unë kam qenë pedagog në universitet. Bëja detyrën, ashtu ishte regjimi, atë që më kërkohesh do bëja, nuk kisha nga lëvizja. Kështu që më duket e gabuar të bësh luftë politike me këtë problem, duke anatamuar njerëz, më duket e padrejtë, më duket fare e padrejtë. Klosi tha për aty se çdo bashkëpunëtor i cili akuzohet sot ka qenë një nxënës sapo dal nga shkolla dhe në të vërtetë akuzat bien. Ata që janë sot akoma të pa dalë në pension janë nxënës të shkollës sigurimit, asnjëherë s'kanë qenë të rëndësishëm sigurim. Është përdorur për t'i ndarë, për t'u hequr si antikomunist, për t'u hequr sikur ne po bëjmë një shtet demokratik, si rjedhim ne duhet jemi kundra atij tjetrit, është më shumë demagogji se sa një sjellje e nisur nga motive njerëzore, Partia Demokratike akuzoi antarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi si ish bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Sipas saj, Sheshi, i cili u zgjodha automatikisht në KLP, nuk duhej të ishte pjesë e sistemit të drejtësisë. Ndërkohë, prokuroria e përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit. Autoriteti dosjeve sqaron se janë konstatuar të dhëna kontradiktore sa i takon verifikimeve të kryera nga ky institucion dhe formularit të aplikimit në lidhje me gjeneralitetet. Antari i KLP-s rezulton me 2 mbiemra, Sheshi dhe Shesha. Vonesat në kthimin e përgjigjeve, ky institucion i justifikon me përpunimin manual të materialeve. Në njoftimin zyrtar, prokuroria e përgjithshme ndërkohë deklaron se vonesa në kthimin e përgjigjes nga autoriteti i dosjeve dhe plotësimi i deklaratës individuale të nënshkruar prej prokurorit Bujar Sheshi përkundrejt përgjegjësisë ligjore janë objekti një hetimi të thelluar. Rasti i Sheshi ndërkohë u përfshi edhe në diskutimet e kuvendit. Komisioni i monitorimit të reformës në drejtësi doli me një raport ku i kërkon prokurorisë dhe KLP-s të japin sqarime për rastin dhe të ndërmarrin masa. Komisioni i pavarur i monitorimit shurtoi rastin me bazën e shkresës së ardhur nga prokuroria e përgjithshme dhe ka miratuar një raport. Ky komision shprehet me raport se është organ kolegjial. Raportin përkatës e keni në faqen zyrtare të kuvendit në rubrikën e këtij komisioni të pavarur. Ku ne i kemi rekomanduar Komisionit Ligjeve të marrë shqyrtim fenomenin, përgjithsisht, dhe gjithashtu Këshillit të Lartë Prokurorisë të bëjë një mbledhje urgjente dhe ta shqyrtojë rastin me precedencë. Gjithashtu i kemi kërkuar edhe Prokurorisë Përgjithshme na referojë se çfarë masash ka marrë në lidhje me këtë situatë. Fenomenin e vonesës apo fshehjes së informacionit? Këtë nuk e dim. Do ta diskutojmë pasi të na vinë informacione nga Prokuroria e Përgjithshme. Faleminderit. Ndërkohë, opozita dhe majoranca ndajnë mendime të ndryshme për çështjen e Bujar Sheshit. Për atë 2 CNN, demokrati Flamur Noka kërkon dorëheqjen e Arta Markut, ndërsa socialisti Spartak Braho e përjashton mundësinë që ai të ketë qenë bashkëpunëtor i sigurimit. Emërimi i Bujar Sheshit në KLP nga ana e prokurorisë përgjithshme të përkohshme, zonjës Marku, nuk është rastësi. Është skemë e kapjes së sistemit drejtësisë dhe momentalisht skeme kapjes së KLP-s dhe pastaj edhe e SPAK-ut dhe Byros së Timit. Për këtë arsye, për këtë veprim të qëllimshëm, anti-ligjor në shkeljet të ligjit, anti-kushtetues, opozita ka kërkuar urgjent shkarkimin e Arta Markut. Bujari mund të shfrytëzohesh për të thënë që shoku i tij bankës ka vjedhur kumllat e lagjes, por nuk do të ishte në mendje. Nuk do të ishte i aftë të bënte analiza që të përdoreshin nga sigurimi i shtetit, e para. E dyta, ka një përplasje midis të dhënave që i jeve... Ku qëndron këtë kontraktita? Ku qëndroi? Po, për ka një përplasje. Me tjetër emër, mbiemër na paraqitet Bujar Sheshi në deklaratën edhe në kartelën që valla është administruar. Kështu që unë ekskludoj totalisht qenien e Bujar Sheshit si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Flasim për një zhvillim të momenteve të fundit, ndërkohë ka një reagim të ambasadës amerikane e cila bën thirrje për kandidatët që duan të aplikojnë
Në prokurorinë speciale kundër korrupsionit, nëpërmet një statusi në rrjetet sociale, ambasada amerikane shkruan Shqipëria po krijon një sistem të ri drejtësie, bazuar tek pavarësia, profesionalizmi dhe integriteti. Prokurorët, cilët mishërojnë këto ideale, i përgjigjen një thirrje për shërbim publik që është më e lartë se sa thjesht një vend pune. Ne ju bëjmë thirrje këtyre njerëzve me kurajo që të bëjmë pjesë të ardhmes së Shqipërisë duke aplikuar për të qenë antar të SPAK-ut. Pra, është kjo thirrja që ambasada amerikane lëshon ndaj kandidatëve dhe përfundon reagimin e saj duke hedhur dhe adresën ku mund të aplikohet zyrtarisht. Ne ndërkohë flasim më tej për të tjera informacione. Tension dhe dhunë në Fakultetin e Drejtësisë sot. Studentët u përplasën mes tyre pasi një pjesë kërkuan rifillimin e mësimit, ndërsa të tjerë duan të vijojnë ngujimin. Në këto kushte, dekani Artan Hoxha i kërkoi ministres së arsimit gjetjen e ambienteve të tjera për zhvillimin e mësimit. Tensionohet situata në Fakultetin e Drejtësisë. Thyrje xhama, shumë bie ndjenjash dhe përplasje fizike me studentëve. Kjo ka ndodhur mëngjesin e së hënës pasi studentët që kërkojnë rinisjen e mësimit tentuan të hapnin dyert e bllokuara nga të rinjtë ngujuar. Heqja e karrigeve nuk është lejuar nga protestuesit, gjë që ka sjell dhunë mes tyre. Erdhën për mësim, ato ushtruan dhunë ndaj nesh, me banka, domethënë. Kush ishin ata? Brenda, ato që janë brenda. Tentuat që të ishin të barikadën me karrige? Tentuan, po nuk e arritëm dot. Ishin shumë të dhunshëm. Fjalori atyre janë shokët tuaj në fakt. Nuk i njoh. Jam goditur në kokë, në qafë, më kanë qerë. Cilët ishin? Shok kursi, më të rritur? A ishe më goditi, nuk e njëfja fare se kam parë në shkollë ndonjëherë. Studentët e ngujuar kanë kërkuar ndihmën e urgjencës për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore të një prej protestueseve, ndërsa shprehen të palëkundur në vendimin për moshapjen e dyerve të fakultetit deri në plotësimin e kërkesave. Në momentin që bllokimi vazhdon, padyshim që mësimi do të bllokohet sepse godina jonë është vetëm një. Në mungesë të reagimit nga Universiteti i Tiranës, dekani i Fakultetit të Drejtësisë Artan Hoxha kërkon nga Ministria e Arsimit gjetjen e ambienteve të tjera për mësim. Përkohësisht, auditorët e drejtësisë do t'u lihen të ngujuarve. Rektori nuk na është përgjigjur, unë e marr dhe nuk kam komunikim me të. Unë vetë kam folur me Ministrin e Arsimit dhe sekretarin e përgjithshëm, po shikojmë mundësinë që ambiente të tjera të na vijnë në dispozicion me qëllim që të zhvillojmë programin mësimor. Ndryshe nga shkollat e tjera të larta, në Fakultetin e Drejtësisë vijon bojkoti, ndërsa ngujimi i studentëve ka bllokuar hyrjet në auditore dhe punën e sekretarive. Kavaja është zgjedhur nga Lulzim Basha si nisja e turit të takimeve me qytetarët për t'i ftuar ata të dalin në protest në 16 shkurt. Lulzim Basha premtoi anullim të ligjit për arsimin e lartë dhe dyfishim të buxhetit, ndërsa tha se protesta qytetare duhet kthehet në një revolt ndaj së keqes. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur turin e takimeve me qytetarë për të dëgjuar prej tyre shqetësimet që do të përcjellen në protestën opozitare të 16 shkurtit dhe në platformën qeverisëse të demokratëve. Përballë të rinjve demokrat, Basha kundërshtoi edhe një herë ligjin për arsimin e lartë, duke paralajmëruar anulimin me ardhjën në pushtet të Partisë Demokratike dhe dyfishim të buxhetit për arsimin. Dyfishimi i buxhetit për arsimin e lartë do të thotë në radh parë që të gjithë studentët që vinë nga familje me të ardhura nën 640.000 lekë të vjetra në muaj të përfitojnë jo për gjysmin, po të përfitojnë financimin e plot të tarifave universitare për bachelor dhe për master. Teksa Shqipëria pret në qershor një vendim për hapjen ose jo të negociatave, Basha renditi 4 hampat që demokratët do të ndërmarrin për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, ndarjen e politikës nga krimi, barazi në garën administratën publike, dekriminalizim të zgjedhjeve dhe anulimin e kontratave të kryera në partneritet me privatin. Në aktivin e Partisë Demokratike të Kavajës, lideri i opozitës ftoi qytetarët të bashkojnë protestës së 16 shkurtit për ta kthyer atë në një revolt ndaj qeverisë së lidhur me krimin. Dita ku gjithë secili prej ush është qeveri, e janë i gjithë bashku, le ta marrim përpara të keqen me 16 shkurt dhe të hapim një kapitull të demokracisë europiane, ashtu siç u shtoi nga gjokset e rinisë Kavajësve 30 vite më parë.
Qeveria nuk ka arritur të realizoj buxhetin e 2018-s. Në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, Ministria e Financave ka çuar aktin normativ për korrigjimin e tij. Për opozitën, ky është një dështim, ndërkohë që Ministria e Re e Financave shpjegoi arsyet e ndërhyrjes në ligjin më të rëndësishëm të financave publike. Qeveria ka korrigjuar sërish buxhetin e vitit 2018 me akt normativ, një ndërhyrje që tregon se nuk kanë arritur të realizohen objektivat e parashikuara që në fillim të vitit. Për Ministrinë e Financave kjo ka ndodhur nga zhvlerësimi i euros dhe krijimi i detyrimeve të prapambetura, ndërsa për opozitën është dështimi i qartë në menaxhimin e financave publike. Të gjitha ato që paraqiten në aktin normativ janë thjesht ajustime, rregullime, ulje ngritje shpenzimesh të ardhurash për të rregulluar mangësitë në parashikim që kishte vetë Ministria. Në 2018 kur ky buxhet erdhi u tha që është buxheti më realist, është buxheti më i mirë, më i arritshëm. Kjo nuk ndodhi fatkeqësisht, sepse përsëri u bën dy akte normative. Aktet normative në një vend si Shqipëria dhe si shumë vende tjera të cilët zhvillimet e brendshme ekonomike dhe zhvillimet e jashtme japin ndikime gjatë një periudhe një vjeçare, nuk mund të mos reflektohen. Nuk mund të mos reflektosh ndikimin e kursit këmbimit. Ministra e Financave Anila Dena i shpjegoi para deputetëve se ndryshimet në buxhet synojnë të pastrojnë detyrimet e prapambetura në sektorin e energjisë dhe nga vendimet gjyqësore. Gjithashtu financohen investimet në konvikte si dhe në spitalin e traumës. Komisioni i Ekonomisë diskutoi edhe një projekt ligj të propozuar nga LSI për dyfishimin e buxhetit për arsimin e lartë. Deputetët e mazhorancës vendosën të kërkojnë një qendrim nga qeveria se ku mund të gjenden këto fonde. Megjithatë, sipas tyre, kërkesat për uljen e tarifave dhe investimet janë plotësuar me paktin për universitetin. Qeveria ka dorëzuar në kuvend ndryshime në ligjin për nxitjen e punësimit. Ndërhyrjet bëhen për herë të parë pas 22 vitesh dhe synojnë zhvillimin e arsimit profesional duke ofruar zanate për tregun e punës. Pas 22 vitesh, qeveria ndryshon ligjin për nxitjen e punësimit. Një draft i ri është dorëzuar në kuvend nga Ministria e Financave dhe që në thelb synon të nxjisë arsimin profesional, njohur ndryshe si zanatet. Një filozofi që qeveria Rama duket se do ta vëjë në zbatim pas protestave të studentëve. Pavarësisht diplomave, Shqipëria ka sot një nivel të lartë papunësie tek të rinjt, që vlerësohet sipas Instatit në 23.2%, ndërkohë që tregu i punës ka mungesë të fortë të zanateve. Sidomos për të rinjt që sapo janë dalë nga bankat e shkollës, është pak e vështirë sepse të gjithë kërkojnë punë me eksperiencë, po ku me fitu këtë eksperiencë pa. Me lehtë me këto portalet, me këto gjëra kështu, duket shumë pozitive. Unë shoh dita ditës kur kërkoj online të punët, e vetëm që kërkohet është ose kamarier ose banakier, ose shitës i zakonshëm. Kjo është një përgjigje shumë klishe, por të gjitha shikojnë për jashtë mundësinë e punësimit, jo këtu. Duhet eksperiencë për të na marrë punë. Siç e dim gjithë punën e mikut në Shqipëri, domethënë, është shumë pjesë e rëndësishme, po nuk është aq e vështirë sa ç'a bën. Se po kërkove mendoj gjithmonë gjatë. Nëpërmjet draftit të ri, qeveria synon të mbështesë financiarisht institucionet shtetërore dhe bizneset që trajnojnë në kurse profesionale të rinjt, duke u garantuar atyre pagesë për pjesëmarrje në kurs. Gjithashtu, ndryshimet ligjore parashikojnë angazhimin në tregun e punës edhe të personave me aftësi të kufizuar, duke bërë të detyrueshëm punësimin e një prej tyre në çdo biznes me 49 të punësuar. Autoriteti i konkurrencës ka hapur hetimin paraprak në tregun e shërbimeve stomatologjike. Në mbledhjen e fundit, autoriteti vendosi gjithashtu të pezullojë zbatimin e listës së çmimeve dysheme për shërbime dentare të miratuar nga urdhri i stomatologut pak ditë më parë. Vendosja e çmimeve dysheme mund të pengojë konkurrencën dhe risë çmimet në dëm të konsumatorëve. Autoriteti do të monitorojë këtë treg për rreth 3 muaj e më pas pritet të nxjerrë një raport mbi të cilin do të merret një vendim përfundimtar. Gjatë kësaj kohe, klinikat dentare apo individët që rrisin çmimet në përputhje me vendimin e urdhrit të stomatologut do të përballen me gjoba deri në 5 milion lekë. Mirë, shkëputemi për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. 3 kandidat kanë shprehur interes për të qenë pjesë e gjykatës kushtetuese Avni Shehu, Marsida Xhaferllari dhe Theodori Sollaku.
Me semrave spikata i zotit Sollaku, ish prokurori përgjithshëm, por edhe avokati Kelmen Balilit, një prej personazheve më të përfolur të viteve të fundit që akuzohet për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Gjykata kushtetuese ka pushuar së funksionuari për shkak se 4 anëtarë të saj nuk kaluan dot filtrin e vettingut, ndërsa një prej çështjeve më të nxehta që pritet të shqyrtojë është padia e kryeministrit Edi Rama për refuzimin e presidentit Meta për dekretimin e Gent Cakajt në postin e ministrit i jashtëm. Partia Socialiste do të rrëzojë dekretin e presidentit Ilir Meta për ligjin e noterisë dhe do ta rivotojë atë në parlament ditën e njëjtë. Lajmi konfirmohet për A2CNN nga burime brenda mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Socialiste. 2 javë më parë, presidenti e kishte kthyer ligjin për rishqyrtim pasi sipas tij, disa prej neneve në ligjet veçanta mund të sillnin në praktik keq interpretim dhe zbatim të gabuar të tij. Gjatë mbledhjes u vendos edhe rishikimi i ligjit për kadastrën, ndërsa nuk munguan as diskutimet edhe për aktin normativ të buxhetit. Kjo e sotmja ishte mbledhja e parë e grupit edhe për ministrat e rinj, ndërsa pjesa e saj ishte do të jetë në vijim edhe Gent Cakaj, zëvendës ministri me kompetenca të deleguara nga Edi Rama në krye të diplomacisë. Kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla në një intervistë për A2CNN nuk komentoi agjendën e protestave të opozitës, duke deklaruar se agjenda e vetme e Shqipërisë është përparimi në procesin integrues. Apeli im është që në seancën e 31 janarit ne të kemi mundësi që të votojmë të gjithë paketën që ka të bëjë me kodin zgjedhor, e për të hapur mundësinë edhe për disa ndryshime tjera në ligje që ndërthuren me ligjin për kodin zgjedhor që ka të bëjë ligji për partit politike. Do të bëjmë një ndryshim tërësor në financat e partive politike. Ju e dini çfarë halli ka Partia Demokratike me çështjet e financave të partisë, dhe personalisht zoti Basha me një hetim që është ende në vijim, që ka të bëjë me pagesat shumëta të kryera gjoja në emër të Partisë Demokratike për lobbying apo financim me parat Partisë Demokratike dhe të Lulzim Bashës kundër imazhit të Shqipërisë. Rumania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe do të nxjisë çeljen e negociatave me Brukselin. Deklarata erdhi nga ministri i jashtëm i vendit që mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Shqipëria duhet të marrë ftesë të qartë nga Bashkimi Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit. Ky qëndrim vjen nga Rumania, vendi i cili mban dhe presidencën e radhës të Bashkimit Evropian. Ministri i jashtëm Teodor Meleskanu, duke folur për Deutsche Welle, njoftoi se Ballkani Perëndimor do të jetë në agjendën e takimit të ministrave të jashtëm të BE-s me 31 janar në Bukuresht. Qëndrimi ynë kombëtar është mbështetja e përshpejtimit të negociatave me Serbinë dhe Malin e Zi në drejtim të antarësimit në BE. Hapja e kapitujve të rinj për negocim. Ne dëshirojmë dhe ky do të jetë propozimi im që ish Republika Jugoslave e Maqedonisë ose që nga ky moment Maqedonia Veriore dhe Shqipëria të marrin një ftesë të qartë për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Meleskanu foli mëtej edhe për Kosovën dhe Bosnjë e Hercegovinën dhe tha se janë në një fazë fillestare sa i përket integrimit në BE. Ministri rumun nënvizoi se Brukseli do të mbështesë përpjekjet evropiane të këtyre vendeve. Një marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës është e mundur në 2019, por nuk duhet të përfshijë ndryshimin e kufijve. Në një intervistë për AFP, kryeministri kosovar paralajmëroi se shkëmbimi i territorit mund të rrezikojë demon të vjetër në Ballkan. Marrëveshja e pajtimit mes Kosovës dhe Serbisë është e mundur brenda këtij viti. Kështu shpreh kryeministri Ramush Haradinaj për agjencinë franceze të lajmeve AFP, duke ripërsëritur edhe një herë se ujdia nuk duhet të përfshijë ndryshim kufish. Sipas tij, përfshirja e një çështjeje të tillë në marrëveshje nuk sjell zgjidhje dhe është e rrezikshme. Të hapësh diskutim për territorin dhe kufit është të risjellësh të kaluarën. E kaluara ishte tepër tragjike në rajonin ton dhe nuk është racionale që të ecim në këtë drejtim. Madje është e rrezikshme. E kundërshtoj kategorikisht.
Ai komentoi përsëri kërkesat për heqjen e taksës 100%. Haradinaj nënvizoi se është i gatshëm ta revokojë tarifën kundër Serbisë, vetëm nëse bisedimet bëhen serioze, ku të dy vendet të jenë afër arritjes së një marrëveshjeje pajtimi. Presidenti i Slovenisë Borut Pahor zhvilloi një vizitë në Beograd ku dha dhe një mesazh të rëndësishëm. Ai tha se Ljubljana mbështet një ndryshim të mundshëm të kufive mes Kosovës dhe Serbisë si pjesë e zgjidhjes konfliktit mes dy vendeve. Megjithatë, Pahor theksoi se kjo është shumë e guximshme për të marrë përsipër dhe bëri thirrje që palët të bëjnë shumë kujdes me këtë çështje. Kreu i shtetit sloven kërkoi që ndryshimi i mundshëm i kufimeve të mos sjellë dëme kolaterale për shtetet e tjera, ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Beogradi duhet të kuptojë edhe interesat e shqiptarëve dhe të bëjë përpjekje për të arritur një marrëveshje kompromisi me Prishtinën. Washingtoni paralajmëroi Venezuelën se do të kundërpërgjigjej ashpër ndaj kërcënimeve të diplomatëve amerikanë, ndërkaq presidenti Nicolas Maduro refuzoi ultimatumin e shteteve europiane për organizimin e zgjedhjeve brenda 8 ditëve. Shtetet e Bashkuara paralajmëruan Venezuelën se çdo kërcënim kundër diplomatëve amerikan apo liderit të opozitës do të përballej me kundërpërgjigje të fortë. Intimidime të tilla sipas këshilltarit të sigurisë kombëtare John Bolton përbën një sulm të rënd ndaj sundimit të ligjit. Çdo akt dhune apo intimidim ndaj personelit diplomatik amerikan, liderit të opozitës Juan Guaido apo asamblesë kombëtare do të përfaqësojnë një sulm të rënd ndaj sundimit të ligjit dhe do të përballet me një kundërpërgjigje të fortë. Paralajmërimi vjen disa ditë pasi Washingtoni dhe mbi 20 vende të tjera e njohën opozitarin Guaido si president të përkohshëm. Ky i fundit ka organizuar protesta të reja antiqeveritare të mërkurën dhe të shtunën. Juan Guaido u shpall lider i përkohshëm i Venezuelës në 23 janar. Të shtunën disa vende europiane përfshirë Spanjën, Gjermaninë, Francën dhe Britaninë e Madhe. Thanë se do ta njihnin kreun e opozitës si president nëse nuk do të mbahen zgjedhje brenda 8 ditëve. Por Maduro e refuzoi kërkesën dhe e kërkoi tërheqjen e ultimatumit. Askush nuk na jep ultimatume. Ne do të vazhdojmë rrugën tonë pasi fatmirësisht nuk jemi të varur nga Europa. Maduro shtoi se ishte i gatshëm për dialog me ata që e kundërshtonin presidencën e tij. 3 viktima dhe 172 të plagosur është bilanci i tornados së rrallë dhe të fuqishëm që goditi Havanën. Presidenti i Kubës Miguel Díaz-Canel tha se dëmet të rënda ishin shkaktuar në kryeqytet. Tornado përmbysi automjetet, shkuli pemët, rrëzoi shtylla e la pjesë të qytetit në errësirë. I shkaktuar nga një stuhi e fuqishme që mbriti nga gjiri i Meksikës, tornado goditi Kubën perëndimore me erëra deri në 100 km/h. Qytetarët rrëfyen se kishin dëgjuar zhurma të ngjashme me atë të motorit të një avioni dhe se kishin ndier ndryshime të presionit atmosferik gjatë mbërritjes së tij. Problemet e brendshme të klubit, rreziku i dënimit nga UEFA, largimi i yjeve dhe një skuadër e cila duket pa dëshirë që të vazhdojë të luftojë. Menjëherë pas turpërimit 5-1 në shtëpi përballë Kastriotit, Gentian Mezani dha dorëheqjen nga drejtimi i luftëtarit. Trajneri vendosi të japë fund bashkëpunimit edhe sepse në situatën e krijuar duket shumë e vështirë që ekipi të vazhdojë të luftojë dhe të besojë tek mbijetesa. Mezani u emërua në stol në fundin e muajit shtator duke zvendësuar slovenin Kostic. Në 15 ndeshje me Mezani në krye, luftëtari regjistroi 5 fitore, 2 barazime dhe 8 humbje me Gjirokastritët që mbeten pranë zonës së rënies nga kategoria ku janë në garë me Kamzën dhe Kastriotin. €8.000 për një bilet në ndeshjen e fundit të kampionatit. Në sezonin magjik të Liverpoolit në Angli nuk mungojnë as çmendurit me tifozët në Anfield Road që po përgatiten për festën e titullit pas 29 viteve pritje. Mund të jetë dëshira e madhe për të festuar apo ndoshta edhe ankthi për titullin që mungon prej 29 vitesh. Liverpooli mund të fitojë Premier Ligën angleze për herë të parë prej 1990-s. Ecuria fantastike e skuadrës së Jurgen Klopp ka bërë që tifozët të nisin garën për një bilet për ndeshjen e fundit të kampionatit, edhe pse mbetet ende gjysma e sezonit për të luajtur.
Ky duket se është viti i dur për të festuar pas shkënjimit të 2014-s, kur gabimi ish kapitenit Steven Gerrard në Chelsea i kushtoi skuadrës kreun dhe që ta mbyllte sezonin pas Manchester Cityt. Tifozët në Liverpool po përgatiten për fest duke bërë që çmimet arrin në shifra të frikshme. Deri më tani një bilet për ndeshjen e fundit në Anfield Road ndaj Wolverhamptonit do të kushtoj plot 8.000 euro. Biletat kanë dalë në shitje në disa faqe të specializuara, një shifër jashtë çdo logjike, pavarësisht rëndësisë që titulli ka për Liverpoolin. Zbulohet një pikturë e shekullit të 17 në një shtëpi mode në Paris. Vepra është realizuar nga Arnold Devuez, një artist i njohur i epokës së mbretit Luigi në Francë. Mbetet ndërkohë ende mister se si ka përfunduar përtej murit kësaj studioje. Ndërsa rinovonin një shtëpi mode në Paris, arkitektët kanë zbuluar pikturën e shekullit të 17. Vepra me dimensione të mëdha është një telajo në vaj nga Arnold Devuez. Nga nënshkrimi që kanë zbuluar arkitektët, kjo vepër është realizuar në vitin 1674 nga një prej artistëve të preferuar të mbretit Luigi XIV. Nga shtëpia e modës Oscar de la Renta, arkitektja Natalie Ryan tregon se surpriza të tilla hasi jo pak në punën e saj, por një vepër të këtyre përmasave dhe të kësaj rëndësie e zbulon për herë të parë. A është një vepër e grabitur, është gjetur dhe fshehur nga dikush në këtë lagje të Parisit, apo ka qenë një dhuratë për familjen që mund të ketë banuar këtu? Këtë nuk e dim. Ndoshta mund të jetë fshehur përtej murit për të mbijetuar luftës dhe bombardimeve. Nuk di ta jap një përgjigje. Është një mister i madh që duhet hetuar, por besoj se kjo pikturë i përket këtij vendi dhe duhet të qëndrojë këtu. Një vepër arti në hollin prites të një shtëpie mode do të ishte fantastike. Mendohet se Devuez punonte atë kohë për mbretin Luigi dhe se kjo vepër përshkruan momentin triumfues të hyrjes së Luigi të 14 dhe gjithë trupës së tij diplomatike në Jeruzalem. Mirë, me Tanja Porjen do të mësojmë tani se si do të jetë moti në vijim. Përshëndetje të nderuar shikues, aty CNN, jemi sërish së bashku për të njohur me kushtet e motit për orët në vijim, por edhe për ditën e nesërme. Orët vijuese mbeten me rreshje shiu dhe dëbore, dëbora në mbi 800 metra nga niveli i detit, ndërkohë pas mesnatës rreshjet lokalizohen vetëm në zonat lindore. Për sa i përket ditës së nesërme, do të vijojnë kushtet e kthjellimeve me alternime vranësirash të herpashershme, duke sjellë rreshje në zonat të izoluara të territorit shqiptar, më të dukshme rreshje do të jenë në zonat jugore dhe kryesisht në juglindje ku do të ketë sërish rreshje dëbore. Për sa i përket temperaturave për ditën e nesërme, ato do të rriten sërish lehtë gjatë orëve të mëngjesit, por vijojnë të ruajnë vlera thuajse konstante gjatë orëve të mesditës në të gjithë territorin shqiptar. Vlerat minimale dhe maksimale në rang territori do të luhaten nga -2, -3 në zonat veri lindore, më e ulta kjo gjatë mëngjesit, deri në 14 gradë Celsius maksimumi në ekstremi jugor të Shqipërisë. Por çfarë do të ndodhë në rajonin e Ballkanit për orët në vijim dhe për ditën e nesërme? Ballkani ditën e nesërme do të vijojë me rreshje shiu dhe dëbore, kjo kryesisht në zonat jugore dhe në juglindje të tij, ndërkohë zonat veriore dhe lindja e rajonit të Ballkanit do të mbetet me kthjellime dhe vranësira të herpashershme dhe rreshjet në zonat të izoluara. Kryesisht rreshjet do të jenë të lokalizuara në pellgun e detit të Gjerë. Për sa i përket temperaturave për ditën e nesërme në rajonin e Ballkanit, edhe në Ballkan do të ketë një rritje me të paktën 2 gradë Celsius në orët e mëngjesit, ndërkohë mesdita sërish do të ruajë vlera konstante të temperaturave, kjo në pjesën më të madhe të gatishullit ballkanik, si pasojë e masave ajrore jugore që vijnë drejt Ballkanit për ditën e nesërme, pritet që minimumi dhe maksimumi në rang rajoni nesër të luhatet nga -5 vlera më ulët kjo në verilindje të Ballkanit deri në 14 apo 15 gradë Celsius maksimumi në jug dhe jugperëndim të rajonit ballkanik. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në lidhje me kushtet e motit për orën vijim për territorin shqiptar, por edhe për ditën e nesërme, po ashtu edhe për rajonin e Ballkanit. Bashkë mirupafshim. Në këtë hapësirë informative ndoqet. Prokuroria e përgjithshme nis hetimet për rastin e Bujar Sheshit, vetantari KLP-s i cilëson sajesa akuzat e demokratëve. Ish kreu i shërbimit informativ Fatos Klosi ndërkohë del në mbrojtje të bashkëpunëtorëve të sigurimit.
Studentët e ngujuar tek juridiku dhe ata që kërkojnë fillimin e mësimit u përplasën fizikisht mes tyre pas ngjarjes, reagoi dekani Artan Hoxha, i cili kërkoi Ministrisë së Arsimit ambiente të reja. Lulzim Basha e nisi turin e takimeve me qytetarët nga Kavaja, duke i ftuar ata që të bashkohen në protestën e 16 shkurtit. Basha premtoi anullimin e ligjit të arsimit të lartë. Rumania mbështet antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe do të angazhohet fort për çeljen e negociatave me Brukselin, një deklaratë e bërë nga ministri i jashtëm i vendit që mban presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Ecuria pozitive e Liverpoolit në këtë sezon po bën të ndërrojnë tifozët, shka ka rritur kërkesat për një bilet në ndeshjen e fundit të kampionatit të rritën shumë. Oferta për një të tillë ka shkuar që tani në 8.000 euro. Këtu kemi mbritur në fund të ditarit të mbrëmjes, por përpara se të ndahemi ju kujtoj faqen tonë të internetit @2news.com ku do të gjeni informacionet minutave dhe të orëve të fundit. Bashkë natë e mirë.